asë një qeveri nuk ka startuar me i dështim të këtyre përmasave gjatë 23 viteve të fundit si qeveria e sot me Rama Meta. Dështimin e raport me premtimet dhe pritë shmërit është vetëm gjusma e të keqes. Ne do të pranonim si një aksident të fatit faktin që kemi qeveri gënjështare dhe të paft me munges skandaloze, kompetence dhe ekspertize por kjo qeveri që nuk ndërton do të asgjë është ndërkohë kampione e zhbërjeve, kampione e goditjes ligjit dhe lirive, kampione e raprezaljes në administratën publike, kampione e shpunësimit të mira e mira njerëzve me një fjalë goje, kampione e ndalimit të djetra qindra kantjerve të hapura apo në proces hapi me një të rënd lapsit, kampione e babzis për të futur në kontrolin politik të saj, institucionet e pavarura. Për të bërë është e fundit, për të zhbërë është e para. Kjo është qeveria asgjë në fushën e përmjësimit. është qeveria zero në fushën e investimeve. është qeveria nën zero në fushën e punësimit dhe mirëqenjes në përgjithsi. Kjo është qeveria e rezikut sa i takon demokracisë dhe integrimit e Europian të vendit. Me këtë rast përseristirin ton, ndaj qeveris të ndryshoj me njëher kurs të ejqdor nga ofensiva kundër kushtetutës, kundër institucioneve, nga dhunimit drejtave të qytetarve dhe si përmarjes. Opozita është dhe do të vazhdoj tjetë përbado, bashkë me qytetarët për mbrojtjene demokracisë, ligjit, kushtetutës, të drejtave themelore, në veçanti të punës, si përmarjes, pronës, së gjithë së cilit dhe të ardhmes europianet vendit.